sažetë Pashkës ndërvite. Nga Kryepiskopi i Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, forklumturia e tij im Zot Anastasi. Kapërcimi i vdekjes, viti 2006. Krishti u ngjall prej së vdekurish, me vdekjen, vdekjen shkeli. Ky himn Paskal do të trondit tër këtë kohë mendimet tona, duke përfshirë në mënyrë mistike gjithë qenien tonë. Dëshira për jetë na pushton, por njëkohësisht, në çdo çast, vdekja na kërcënon në forma të ndryshme dhe ne na sundon frika e vdekjes. E kremtja e sotme vjen për të na kujtuar se në përleshjen gjigande midis jetës dhe vdekjes që mbizotëron në historinë njerëzore, Jesu Krishti e shpartalloi vdekjen me ngjalljen e tij. Trupi që mori Zoti ynë kur u bë njeri, edhe pse pa mëkat, ishte ashtu si trupi ynë, i nënshtruar ndaj vdekjes. Trupi që ngriti me ngjalljen e tij të triditshme, është i tërëndritshëm dhe i paprishëm. Fjala e ngjallur e Perëndis u ngjit lart drejt Atit të tij, duke marrë me vete natyrën njerëzore, së cilës tashmë i ofrohet plotësia jetës. Ngjallja e Krishtit i dhuroi njeriut çlirimin nga vdekja, lirin nga frika e vdekjes dhe ankthit që ajo shkakton. Askush të mos ketë frikë nga vdekja, shpall Shënjo Angojarti, se ne na çliroi vdekja e shpëtimtarit. Dhe me fjalët e dhjatës së re ai shprehet: Ku është o vdekje thumbi yt? Ku është o had fitoria jote? Por falenderojmë Perëndin që na dha fitoren me anë të Zotit Jesu Krisht. Me Pashkën zëfill shekulli i ri që hyn në kohë dhe e përtërin atë. Pas ngjalljes ndrit tashmë jeta dhe tek koha rrezaton përjetësia. Kjo siguri që nga periudha e apostujve, të cilët ishin dëshmitar të ngjarjes unikale të ngjalljes deri në ditët tona, përfshin kishën dhe përcakton identitetin e saj. Që një dit të gjithë do të vdesim, është e sigurt dhe e dim, por ajo që kërkohet është se si do të kapërcejmë vdekjen, si do të rrojmë. Mesazhi i përhershëm i kishës është se nuk sundon vdekja kur ne jemi në shoqëri me Krishtin, sepse ai është ngjallja dhe jeta, që si Perëndi u a transmeton të gjithë atyre që bashkohen me të. Kjo shoqëri para së gjithash është dhurat, hir, një hir që nuk imponohet, por që duhet të pranohet lirisht nga ndërgjegja e njeriut. Ai ka të bëjë me njohjen, besimin, dashurin, me përfshirjen dhe pjesëmarrjen në trupin e Krishtit të ngjallur, me misteret e kishës së tij. Jeta e re me Krishtin na jepet brenda kishës me hirin e shpirtit të shenjtë. Çdo liturgji hyjnore është Pashkë dhe kungimi është dhurat e hirit të shpirtit të shenjtë për jetë a mëshuar. Liturgjia hyjnore Vasilit të Madh thekson: E pam tipin e ngjalljes sate, unë mbushëm me jetën tënde të a mëshuar. Jeta jonë merë kuptim nga ajo çka aspirojmë, dhe ne presim ngjalljen e të vdekurve dhe jetën e ardhshme të amshuar. Kështu, pas kungatës hyjnore, këndojmë himnin: O Pashkë e madhe dhe e të rëshenjtë, o Krisht, na jep neve mundësin për të marrë pjesë në dritën që nuk perëndon të mbretërisë sate.
Me vdekjen përmbalemi për ditë. Me sëmundjet, me humbjen e njerëzve tanë të dashur, me ndarjet tragjike. Në këtë kufi të frikshëm, vetëm besimi tek Krishti i ngjallur hap horizontin e mbyllur dhe na jep ngushëllim dhe mundësinë për të mbajtur lidhjet me të gjithë ata që ikën, me lutjen, dashurinë, heshtjen paqësore. Kujtimi i vdekjes bëhet kujtim ngjalljeje, na çliron nga ankthi dhe nga tronditja. Askush të mos ketë frikë nga vdekja, se ajo nuk është prishje, por pikënisje e jetës, ngushëllon Vasili i Madh. Megjithatë, veç shijes së drejt për drejt të vdekjes reale, në jetën e përditshme ka kundërmime vdekjeje që i lëshojnë në mënyrë indirekte jo vetëm rreziqet e shumta që ushtrojnë trysni në jetën tonë, por gjithashtu mëkati, padrejtësia, shpifjet, smira, urrejtja. Në këto kundërmime helmuese që përcjellin frymën e hadit në jetën tonë të përditshme, ekziston edhe antidoti. Ai është përjetimi i së vërtetës së ngjalljes me besimin, mendjen me himnin me tërë qenien tonë. Duke fuqizuar brenda nesh sigurinë e ngjalljes së Krishtit, kisha na jep qëndres të brendshme për t'u kundërvën qetësisht frymës së çdo lloji vdekjeje. Duke jetuar brenda kishës në ngjarjen e Pashkës, ne marrim energji të reja për të qenë mbartës të jetës së re, të vërtet, krijuese. Ritmi i ngjalljes që koordinon jetën adhuruese ortodokse, që mbështet qenien tonë, që përtërin vazhdimisht shpresën tonë, që na jep vizion të ri dhe entuziazëm për jetën, sundohet nga përjetësia. Morali i ngjalljes transformon fytyrën e ashpër të së përditshmes. Na ndihmon për të parë edhe në kushte melankolie një pashk, pra një kalim, një dalje në dritë. Ngjallja, qoftë edhe në mënyrë të pavetëdijshme, është bërë burim i përtëritjes së botës. Njerëzit që i besuan Krishtit të ngjallur mundën me fuqinë e tij të transformojnë armiqsinë në pajtim, urrejtjen në dashuri, dhembjen në gëzim, poshtërimin në triumf, të përditshmen pa kuptim në krijimtari. Brenda rrezatimit të ngjalljes, të gjithë e të gjitha mund të transformohen dhe të mbushen me dritë. Krishti u ngjall prej së vdekurish me vdekjen vdekjen shkeli. Dy probleme në mënyrë të veçantë mundojnë njeriun. I pari që do të vdes, i dyti që do të rijetoj. Të dyja gjejnë kuptim dhe zgjidhje brenda dritës së ngjalljes së Krishtit, i cili është mundësi i vdekjes dhe jeta e botës. Në besimin dhe në adhurimin e ortodoksisë gjendet një dinamizëm shumë i madh ngjalljeje. Besimi dhe dashuria jon ndaj Zotit të ngjallur le të mbushin qenien ton për të kuptuar dhe për të përballuar këto dy çështje të mëdha qenësore, të vdekjes dhe të jetës. Me vështrimin dhe mendjen të përqendruar tek Krishti i ngjallur, le të përballojmë çdo formë ose çdo frymë vdekjeje që transmeton mëkati, smira dhe padrejtësia, dhe le të bëhemi frymë ngjallje në mjedisin ton. Pashkë të mbara, me ngjalljen brenda nesh. Ndoqët, kapërcimi i vdekjes, mesazhi i Pashkës, viti 2006, nga Kryepiskopi Tiranës, Durrësit dhe i gjithë Shqipërisë, fortlumturia e tij im Zot Anastasi.